fac eu. Eu nu că cam në mundin që mos të bëj asnjë gjë. Dori chat, do ta kalojmë, të ndërsa ta kalojmë këtë fazë të Besfortit. Nuk e ka se ka prit asnjë nga banorët. Fol edhe me dy banor tek e tek asoni se ka prit që këtu ishte kështu. Po vash avash as bëhet çu jo sot për nesër. Le më nota se zotria se nuk ka ku shkoja, kupton se nuk po dorë dot me njëri. Si Sara është e fundit kur i bëhet dhe Sara sa e gjë, mbaroi. Ai ja ka bërë dhe Sara si më urta. Ta nuk jam budallën, ta i din gjithë, po ka ja fat kohë, ose nuk dhe njëri shumë. Kështë e i sot e qelë fare, sa herë në dhe gosë, të thanë, e kërë tha grej sa dhe, po omër i tha bejtit, me shajti, tha, në sytë gjithë, ma dhe fakë, që më më dhe, ja, kështu, jo, shu e se shmë, që e rëgjit dhe me tha. E kërë tha, jo, që ta jo dhe në prajnë. Ta tha pse, të imiton gjithë të qasë, që përkën. Gjo, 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 si po rezi, tha tja imiton, tha, pse e bëndi, që keme rezi, a ju shë me bugë. Pse pa imiton çdo gest rezit, çdo gest i bërezit ja imiton, qa ke me ato? I fjerdo me qik nga vetja, me tëra ngrush, se vetëm aty ka ngell. Sa më nuk... Që se i puna ti dishi? Qa më futu mu ishi, dishi? I shoku burit motrës si. Së mërë me njëri më dhe, ti je, brazer ka ime, ka që. Dhe kira i me rak tjetër ti. Në fakt, më befasoj kjo në menimi si më pak e preferuar. Në burre, më? Në burre. Jo e thash, më befasoj kjo më pak e nominu e preferuar. Trim, trim, ma gjerë. Në zonë, e thash tre erë ti, që në gopa gërë. Të paktën të ngushullohem me kaq, nga pagojën të rejërë, se ku të hamutën për të ngrëmë, personalisht. Se në vrapë shumë ke i falet ke i, unë e kam thënë atit, kemi raj i paktën. Vashdo punë, dhe ti bëjë, të shumë sigur, një se regullohi unë. Më thamë, e ditë, po e rënë, i kam kopsitë si dushit, dhe shumë, jo, më thamë. E dhe të shi që urim me dzuzin, dhe dzuzin, tha, jo, marë vlatha, tisha, unë, tha, vlatha, s'kisha nejtë këtu më të shita. Ty i forti, e thaj, i kënë kamera të. Jo, mërë se s'ta falë kur. Që e mëra i me s'ta falë njeri. Nohënën me të shajtë, shumë. Po s'ka probleme për e durem, më s'prit fundë. Po më ndi më që ka me dalë kjo? Kush? Po venë? Të bejtë. Jo, më zemër nuk e nëzirë njeri bejtë, do dalë i kjusë më. Kërë mua bejtë. Mushi kjusot e mushi kupë. Kjo ka për dalë, ala, se isha dhe janë zjeri në prajtë. Janë zjeri në va, se qa bëhë me sforti. Aha, motherfucker. Dhe unë gjelë është, qa dhe një, është motherfucker, së dhe, aha, qeshe dhe i. Ka që vetë në ka që një zjeri, se më mrapa, do të qaj tjetër, se s'ta falë kush për qaj. Ma për vjenë zjeri, dhe i zarë vjenë zjeri, është. Së në njësë. Qa u bëhë bejti, qa është, mërësit u bejti. Që përzi që më? O me blanë, pa ajde që i ka hajë varë, ajde.